Makaronat janë cilësuar si një ushqim i cili të shëndosh. Në fakt, sipas nutricistëve, kjo nuk është e vërtetë, pasi makaronat nuk të shëndoshin. Makaronat e pagatuara mirë treten keq. Në fakt, ndodhe kundërta, pasi sa më pak të jenë të gatuara, sa më al dente, aq më mirë treten. Kush i ka gatuar më parë spagetit? Spageti i paru quajt vermicelli, makaronat në formë krimbi, dhe për shekuj me radhë është diskutuar nëse ato janë shpikur nga kinezët apo sicilianët. Në fakt, makaronat janë shpikur nga arabët dhe më pas janë shtrirë edhe në Sicili të Italisë. Sa lloj makaronash ekzistojnë? Sipas disa vlerësimeve, ka 350 forma dhe lloje makaronash.